ti mund shme po njerë që jetojnë në Amerikë, janë shumë më të dashur kur i shkon në vizitë. Se me shku Zvicër kur i ki 2 fluturime brenda ditës. A ka dallim kur të knahesh në Amerikë dhe kur të knahesh në Kosovë? Cili është dallimi? Dallimi është që ata gjithmonë janë me nxispresin, ndërsa apo kupton, me nxispresin edhe janë pak lartësia gjithmonë se ata kur ta vendosin me ardh Kosovë, do të një kohë. Nuk mund ata të vendosin. Zvicër hyp aeroplanit me xhes, shkon në xhes, normalisht janë dorë. Edhe është pikërisht që ajo lartësia gjithmonë sa më larg dhimbja më e madhe është. Në Australi për shembull kur kemi shkuar aty njerëz fillojnë ka pas rasti kanë filluar me çaj. 24 orë filloi. Dhe është lartësi do të vinë me prek në qytet. Kokë vërtet. Po kemi kënu më shumë në Amerikë. Tash që po në Amerikë gjithmonë kem koncerte kështu, po që do të thonë në Amerikë përpara sa para në kohën ishit. Unë në tash... Tash dali. Tash dali të trompi. Kuku, jo. Po e kena surprizë ka orë, Kur u ktheva, o prej gurbeti. Se ke shtoja kena një marë. Se gjithmonë Si nanin, trompin. Unë s'panina vashë. Jo, një takë këna në të qipë. Ku takë? Ku takë?